Ka startuar sot në Tiranë programi për fuqizimin e grave në biznes në nivele të larta drejtuese dhe vendimarrëse. Në një panel diskutimi me gratë të suksesshme në nivele drejtuese në biznes, me prezencën edhe të ministres Delina Ibrahimi, u adresuan çështje me vlerë për kontekstin shqiptar. Unë jam e bindur që të gjitha ju që jeni sot këtu, keni pasur të paktën një grua, fatkeqësisht, e cila nuk ju ka mbështetur në momentin e duhur. Unë jam pasur, po jam e bindur që ne nuk bëjmë mjaftueshëm për njëra tjetrën. Në Shqipëri, gratë e kualifikuara në sektorin privat janë në përqindje të konsiderueshme, por në nivele të larta drejtuese, ato kanë ende nevojë për të fuqizuar, për t'i dhënë ekonomisë në tërësi më shumë oksigjen. And the situation in Albania... Situata në Shqipëri ka nevojë për përmirësime, është një mundësie e zakonshme për të mësuar nga vendet dhe organizatat të huaja që merren me këtë gjë. Duhet një praktikë mirë, nuk duhen shpikur rregulla të reja, por të punohet me ato që janë dhe do të jetë një progres. Mendoj se nëse nisma pranohet dhe gratë mbështesin njëra tjetrën, ajo do të ketë impakt. Arsyet janë nga më të ndryshme, duke filluar nga ato kulturore, po edhe nga mundësit e ndryshme cilët ofrohen për gratë, po duke shkuar edhe goxha më herët, mënyrën se si edukojmë vajzat, mënyrën se si fokusojmë ata ato drejt zgjedhjeve të duhura. Kjo nismë është vetëm fillimi i një rruge të gjatë për të mbështetur gratë dhe për të nxjerrë në pa potencialin e tyre, për të tejkaluar tavanin e qelçt.